Opozita bëri një hap të parë drejt zgjidhjes së krizës duke pranuar të ullet në tryezën e reformës zgjedhore, edhe pse e ka bërë të qartë se ajo nuk mjafton për të kapërcyer ngërçin politik. Vendimi u mor pas një mbledhje prej 60 minutash të opozitës së bashkuar. Në takimin e thirrur nga Lulzim Basha, nuk mungoi asnjë prej aladve, përfshirë edhe shpëtimi Drizin që rallëherë shihet në Partinë Demokratike, njëkohësisht me Vangel Dulen. Opozita e bashkuar mori vendimin për të marrë pjesë në konferencën që organizohet përsa i përket proceseve zgjedhore sistemit në nivel teknik. Ndonëse zyrtarisht opozita thosë se do të përfaqësohet në nivel teknik, demokratët do të dërgojnë Ivi Kason, sekretarin e tyre për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike, së bashku me Muharrem Cakën nga LSI dhe Arjan Madhin e Partisë Republikane. E pyetur nga dy CNN nëse pranimi i ftesës afron mundësinë e zgjidhjes së krizës politike, Kryemadhi u tregua evazive. Problemi nuk ka qenë asnjëherë opozita për zgjidhjen e krizës. Problemi ka qenë gjithmonë kryeministri me kupolën e tij oligarkike kriminale, sepse opozita ka qenë gjithmonë për institucionalizimin e dialogut. Ftesa për Partinë Demokratike u firmos edhe nga Rudina Hajdari, bashkëkryetare e Komisionit të Reformës Zgjedhore, e cila i kujtoi opozitës jashtë kuvendit rëndësinë e reformës. Opozita patjetër duhet të bëhet pjesë e kësaj tureze, sepse reforma zgjedhore është kali betejës që do ta forcojë opozitën, do të japi shqiptarëve zgjedhje të lira, të ndershme, të pakontestuara. Bashkiniciatore e tryezës për zgjidhjen, misioni OSBE-s, ambasadori Bern Boshart u ftua nga Lulzim Basha për të njohur arsyet që çuan opozitën të pranonte ftesën, ndonse më herët kryedemokrati nuk ja kishte kursyer kritikat. Pres akoma që OSBE-ja në Tiranë të shprehet për raportin OSBE Odirit, pres akoma të shprehet për tre kryebashkiakët me rekorde kriminale, pres të shprehet për shkelje të rënda të kushtetutës të ligjit. Miratimi me konsensusit të gjitha palve politike e reformës zgjedhore është një nga kërkesat insistuese të faktorit ndërkombëtar, përfshirë edhe Shtetet e Bashkuara.